I kujdesur për të qenë korrekt me kohën, por edhe me theshjen sipas ngjyrave patriotike, kryeministri Rama ka mbërritur në aeroportin Nën Tereza në orën 8:30 minuta të mëngjesit për të nisur vizitën e tij drejt Beogradit. Në orën 8:40, avioni i linjes Air Bosnia me kryeministrin Rama dhe delegacionin që e shoqëron la pistën e aeroportit të Rinasit për të mbërritur fiks pas 60 minutash në kryeqytetin serb Beograd. I shoqëruar nga ministri i jashtëm Pushati i ekonomisë Ahmetaj, një grup gazetarësh e sipërmarshit, delegacioni shqiptar i kryesuar nga kreu i qeverisë mbërriti në aeroportin Nikola Tesla të Beogradit nën masa të larta sigurie, ku siç raportoi zëvendës drejtori i lajmeve të Ora News, çdo 100 metra ishte vendosur një polic deri tek monitorimi i qiellit me helikopter. Kryeministri shqiptar u prit në aeroport me një ceremoni shtetërore ku mungesa e flamurit shqiptar i ra në sy të gjithëve, edhe pse ishte organizuar një pritje me tapet të kuq. Vetë kryeministria sqaroi se është normale mungesa e flamurit shqiptar në aeroport, për shkak se kjo nuk është praktik dhe se në ceremoninë zyrtare truproja nuk mund të mbajë flamurin në një vend tjetër. Në aeroport, vizita ka vijuar me një takim të shkurtër me ministrin e jashtëm serb, Ivica Dačić, dhe ambasadorin tonë në Serbi, Ilir Boçka. Në orën 11, delegacioni shqiptar mbërriti në pallatin Serbia, ku të dy kryeministrat asistuan në luajtjen e himneve kombëtare dhe më tej kalojnë në revistë Rojën e Nderit. Ra në sy, përshëndetja e kryeministrit shqiptar para flamurit serb, kur vetë homologu i tij Vučić nuk e ka bërë një gest të tillë. Takimi kok më kok, Rama Vučić 30 minuta më shumë nga sa ishte parashikuar, duke numëruar plot 50 minuta kok më kok. Në takim, ra në sy, vendosja e flamurit të BE-s pran flamurit serb, ndërkohë që në krahun e kryeministit Rama qëndronte veç flamuri shqiptar. Ora 12:30 shënoi momentin kur dy kryeministrat e ekonomisë, ai shqiptar Arben Ahmetaj dhe ministri serb i financave Dušan Vujović nënshkruan një marrëveshje ekonomike, ndërsa ra në sy se kjo marrëveshje u prezantua vetëm në gjuhën shqipe. Marrëveshjen ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Serbisë për ndihmën e ndërsjellë për parandalimin, hetimin dhe dënimin e shkeljeve doganore do të nënshkruaj. Zotri Dušan Vujović, ministri i financave në qeverinë e Republikës së Serbisë dhe Arben Ahmetaj, ministri i zhvillimit ekonomik në qeverinë e Republikës së Shqipërisë. Marrëveshja konsiston në ndikimin e ndërsjellë dhe parandalimin dhe hetimin e shkeljeve doganore. Po kështu, pas marrëveshjes së firmosur, si shqiptarët dhe serbët mund të lëvizin në vendet respektive vetëm me kartë identiteti.